Tetori Roz pushonohet edhe në Spitalin Amerikan në Kosovë. Fushatës për diagnostikim të hershëm, ky spital i është bashkuar me një pako gjithëpërfshirëse të analizave dhe imazherisë për gratë të cilat nuk kanë simptoma të kancerit të gjirit. Mjekët të këtij spitali, onkologja Amereme Krasniqi dhe radiologu Admir Sulovari, flasin për rëndësinë e diagnostikimit të hershëm përmes skriningut të mamografisë. Krasniqi tregon se cilat mosha i prek më shumë kjo sëmundje dhe si bëhet trajtimi i tyre përmes terapive onkologjike apo kirurgjisë. Mjekët ju i bën thirrje grave që të kujdesen për shëndetin e tyre, qoftë me skrining së paku një herë në vit apo edhe me mënyrën e jetesës për të ulur rrezikun nga kanceri i gjirit. Me rastin e muajit tetor në luftën kundër kancerit të gjirit është bashkuar edhe Spitali Amerikan në Kosovë. Ky spital ka mundësuar një pako gjithëpërfshirëse të analizave dhe imazherisë për diagnostikim për gratë të cilat nuk kanë simptoma ose shenja të kësaj sëmundje. Mjekët të këtij spitali, onkologja Mejreme Krasniqi dhe radiologu Admir Sulovari, kanë treguar se çfarë është sëmundja e kancerit të gjirit, cilat mosha i prek më shumë si dhe rëndësinë e bërjes së mamografisë. Onkologja Krasniqi thot se fatmirësisht në vitet e fundit është rritur numri i grave që kërkojnë të bëjnë analiza dhe skrining të gjirit për të pasur një pasqyrë të shëndetit të tyre. Dobërishme që jemi në muajin tetor, ku simbolizohet si muaj i kancerit të gjirit në gjithë botën edhe në Kosovë, a mundesh me na tregu faktikisht çfarë është kjo sëmundje dhe cilat mosha realisht i prek më tepër? Kanceri i gjirit është një sëmundje maligne mjaft e përhapur si në Kosovë ashtu edhe në botë. Sipas të dhënave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, në vitin 2020 janë diagnostifikuar gjithsej 2.3 milion pacientë, kanë vdekur 685 mijë pacientë, ndërsa në fund të vitit 2020 7.8 milion gra jetojnë, të cilat janë diagnostifikuar në 5 vitet e fundit. Vdekshmëria nga kanceri i gjirit është ulur duke filluar nga vitin 1980, falë proceseve të screeningut dhe diagnostikimit të hershëm të kësaj sëmundje, të cilat ende ne nuk kemi në vendin tonë, po ashtu edhe përparimit në metodat e diagnostikimit, si dhe përparimit në metodat e trajtimit nga kjo sëmundje. Në vendet e zhvilluara, vdekshmëria që nga vitin 1980 dhe në vitin 2020 është rritur dikun, është ulur diku për 40% dhe besohet se në qoftë se shkohet me këtë trend, me një ulje të 2.5% në gjithë vit, në bot do të kursehen për 20 vite, dhe me thënë nga vitin 2020 dhe në vitin 2014, do të kursehen 2.5 milion jetë, dhe me thënë që është një vlerë, një numër shumë i madhi për njerëzve të cilët diagnostifikohen me këtë smundje. Mbjetesa nga kjo smundje ndryshon në vendet e ndryshme dhe kjo mbarë nga kapacitetit ati vendi të menagjojnë në tërsi këtë smundje. Kur flasim për menagjim në tërsi të kësaj smundje, dhe me thënë në programet, pikse pari në programet të ndryshme në kuadër të shtetit për diagnostikimin, vendisimin e populatës për këtë smundje, në diagnostikimin e hershëm të kësaj smundje, si dhe në qasjen multidisciplinare, bazuar në rekomandime ndërkombëtare për trajtimin e kësaj smundje. Kanceri i gjirit prejkë më së tepër midjet gjinin femërore, 0.5-1% të rasteve janë edhe të gjinisë mashkullore, dhe me thonë nuk i harran edhe gjinin mashkullore, dhe pse me 1% shumë të vogër. Kanceri i gjinit mund të shfaqet nga çdo moshë, dhe me thonë nga puberteti, deri në moshat të shtyra, mirë po më tepër paraqitet pas moshës 40 vjeqare dhe me kalimin e kohës, dhe me thonë moshat më të vjetra janë moshat më të atakuar nga kanceri i gjirit.
Diagnostikimi i hershëm i kancerit të gjirit është mjaft i rëndësishëm, doktoresh. A mundesh më na shpjegu sa i duhet kohë një karcinome të zhvillohet në gjirë në mënyrë që pastaj edhe trajtimi të jetë më i suksesshëm? Sëmundja e kancerit të gjirit, për fat të keq në vendet sikur Kosova, ku nuk ka procese të skriningut dhe të diagnostikimit, procese, do më thonë, shtetërore, në nivel shtetëror të organizuara, atër kjo mbetet nën vedinë se cilës pacient që të shkoj dhe të bëj kontrolat të regullta. Dhe kjo smundje diagnostifikohet zakonisht në fazat mesatare, dhe më thonë, kur kanceri në pjesën më të madhe të rasteve është përhapur në limfnodet apo edhe në fazat metastatike. Diagnostikimi i hershëm është mjaft i rëndësishëm, sepse nëse e diagnostikojmë smundjen në stadin e hershëm, do të thonë kur smundja gjendet vetëm në gji, pa kaluar në gjendat e në nodet e nën sqetullës, atëherë mbijetesa 5-vjeçare është diku në 99%. Po sa të kalojmë në smundje regionale, mbijetesa 5-vjeçare është 86% dhe në smundje metastatike përhapjen e organit në 28%. Dhe me thonë, në qëfë se kjo smundje diagnostikohet në fazat e hershme, atëherë edhe mbijetesa dhe kostoja e trajtimit, po ashtu edhe kualiteti jetës e pacienteve do të jetë shumë më i lartë. Dhe kjo është një prej arsyeve kryesore që të bëjmë sa më tepër fushata, na si mjek nga një anë dhe ju si gazetar nga ana tjetër, që të bëjmë vetësimin e popullatës, përderisa nuk kemi procesit të screeningut që pacientët të paraqiten vetë edhe pas simptomatologji dhe të bëjmë kontrolat dhe ultraza apo mamografi varësisht nga mosha në të cilën gjinën për diagnostikim sa më të hershëm të kësaj smundje, respektivisht diagnostikim jo simptomatik, jo të jetë simptomi që të bjenë pacientët tek mjeku, mirë po pacientja të bëjë këto kontrola në atë fazën kur nuk ka simptome, sepse në atë fazë edhe mbijetesa këtyre pacienteve është shumë e lartë. Simptomet më të shpeshta të smundjes në fazën kur ne dëshirojmë të diagnostikojmë kancerin, do të thonë është në fazën jo simptomatike, kur pacienti nuk ka kurfar probleme. Simptomet më të shpeshta në 86% të rasteve janë prekja e ndryshimit në gji, ndryshime në formën e gjirit, rrjedhje nga gjiri dhe shumë rrallë si simptom është dhimbja. Në praktikën e përditshme, takojmë një numër të madh të femrave të cilët vinë me dhimbje në krahror dhe çdo herë nga frika se do të jetë një kancer i gjirit, ato edhe nuk paraqiten. Por në pjesën më të madhe të rasteve, këto nuk kanë të bëjnë me kancer të gjirit, mirë po janë ndryshime të karakterit benigni apo tumore maskullore, si i quajmë, të cilat në shumicën e rasteve nuk ka nevojë edhe të trajtohen me kirurgji, vetëm duhet të përcillen. Po ashtu, përpos dhimbjes, e cila shkaktohet nga ndryshimet në gjirit, dhimbja mund të shkaktohet edhe nga problemet që në shumicën e rasteve hasim në praktikën e përgjithshme, edhe nga problemet muskulare dhe nga problemet ashtërore, dhe nuk kanë të bëjmë fare me kancerin e gjirit. Ne në përvojën e përgjithshme hasim një numër i madh i pacienteve, kanë bërë ultrazë, mamografi, vazhdimisht dhe nuk është parë ndonjë ndryshim dhe vazhdimisht është tentuar të spjegohet ajo dhimbje me ndryshimin e gji, mirë po në fakt ajo ka qenë dhimbje për shkak të dobësisë së muskujve të shpinës, për shkak të problemeve osteomuskulare dhe me një ekzaminim të thjeshtë është ardhur deri te diagnoza dhe është thjekur dyshimi nga diçka e rrezikshme apo nga një smundje si është kanceri i gjirit. A është gjithmonë zgjidhje kirurgjia ose mastektomia te kanceri i gjirit, apo mund të trajtohet edhe me terapi onkologjike? Trajtimi i kësaj smundje bëhet, dhe me thonë, në faza e parë e trajtimit është kirurgjia, mirë po kirurgjia aplikohet vetëm në ato faza kur smundja është në stadet e hershme të smundjes, apo në stadet regionale, kur ka prek edhe njët e nënsqitullës. Nësa nëse smundja progredon, dhe me thonë është përhapën në organet të tjera, atër nuk vjen shprehje kirurgjia, duhet të trajtohet me format e tjera, që ne i quajmë trajtim sistemik, ku bëjmë pjesë kemoterapia, hormonoterapia, targeterapia, apo terapia më i ri, terapia me antitrupa. Dhe pastaj këto pacienti duhet vazhdimisht të jenë në përcjellin e mjekut në mënyrë që edhe pas e kanë përfunduar trajtimin primar, këto duhet të bëjnë kontrolat të vazhdushme,
për mundësin e riparacitjes së smundjes në të njëtin vend, apo riparacitjes së smundjes në organe më të largëta. Mirë, doktoresh, cili është mesazhi juaj për gratë gjatë muajit tetor? A duhet që të bëjnë skriningun e gjirit dhe cilat janë ndoshta ato analizat që nevojiten për diagnostikim sa më të hershëm të kësaj smundje? Me qenë se dhe njëherë po e përmendin nuk kemi proceset organizuara për detektim të hershëm dhe skrinim të kancerit të gjirit, unë kisha bërë apel të gjitha femrat që së paku njëherë gjatë vitit të përkushtohen vetë vetës me një kontrol nga mjeku, ndërsa vetë ekzaminimet mund t'i kryjnë edhe vetë në shtëpi, sepse është një shpërblim shumë i madh për shëndetin personal, është shpërblim shumë i madh për familjen dhe për gjithë shtetin nëse një grua për kujdeset dhe ta zbuloj kancerin në fazat e hershme, atëherë kur mbijetesa është pothuajse në 99% të rasteve mbijetojnë këtë smundje, po ashtu edhe në anën tjetër duhet të kemi kujdes shumë të madhe në modifikimin e vetive, respektivisht në modifikimin e stilit të jetës, sa më tepër aktivitet, sa më pak duhan, sa më pak alkohol, dhe në këtë mënyrë mundësojmë redukimin e riskut nga kjo smundje. Për çdo vit Spitali Amerikan organizon pako për kujdesin e shëndetit të gruas, ku përfshihet mamografia apo ultrazëri, varësisht nga mosha e pacientes, pashtu përfshihen edhe analizat bazike, dhe më thonë një analize pasqyrës të gjakut, analizë urinës dhe ekzaminimet ginekologike, duke përfshirë pap testin, strishën cervikale, ehon vaginale, dhe me këto mundohem në një farë mënyre një herë një vit, të mundsojmë gruas të bëj një rishikim, një pasqyrë të gjendjes së saj, dhe të bëjmë diagnostikimin sa më të hershëm të kancerit të gjirit. Për fatë të mirë, një numër i madh i grave të cilat janë të kujdesshme dhe vinë për çdo vit e bëjnë këtë, ato zakonisht të ndodhë që të dalin me rezultate pa patologji, dhe më thonë, pa kancer të gjirit, sepse ato kanë për kontrolat të regullta. Zakonisht diagnostikimi bëhet tek ato gratë të cilat kur asnjëherë nuk kanë bër kontrolat të më pashme dhe smundja zakonisht gjindet në fazën e avansuar lokalisht apo edhe me metastaza. Kështu që se cila nga ne mund të bëjmë shumë për vetë vetën, me një kontrol njëherë në vetë dhe vetë ekzaminime dhe mund të parandalojmë vdekshmërinë dhe mund të vazhdojmë jetën normal si çdo person tjetër, pa pasur nevojë të nështrohet trajtimeve të shtrejta dhe trajtime me efekte anësore shumë të mëdha. Doktoresh, faleminderit shumë për intervistën, punë mbarë. Më faleminderit edhe juve për këtë intervistë. Imazheria që ofron pajisja e mamografisë mundëson diagnostikimin e kancerit të gjirit në fazat e hershme dhe rrit shanset për shërim nga kjo sëmundje. Radiologu Admir Sulovari shpjegon në detaje se çfarë është në fakt një mamografi dhe si paraqitet ajo kur një grua ka shenja të karcinomës së gjirit. Teknika kryesore që përdoret në radiologji për të analizuar gjirin mbetet mamografia, e cila në vetvete është një teknikë që përdor rrezet X për të marrë imazhe prej gjirit. Normalisht është një teknikë që përdoret bëhet në dy projeksione, projeksioni kraniokaudal dhe anterolateral, domethënë merr në dy rrafshe të ndryshme, në dy projeksione të ndryshme, dhe më pas pamjet që përftohen, analizohen duke u rikonstruktuar imazhet nëpër kaseta dhe më pas duke u analizuar pamjet në monitor, siç shihet edhe në monitorin përkatës. Është një teknikë shumë e rëndësishme sepse është një gjendje që ta kapi proceset patologjike të gjirit në fazën më fillestare të mundshme dhe kuptohet kur është në fazën më fillestare të mundshme dhe mënyra e trajtimit është shumë herë më e thjeshtë. Ka dhe mënyra të tjera shtesë për të analizuar gjirin përveç mamografisë, siç është janë ultratingull dhe rezonanca magnetike, por mamografia mbetet teknika kryesore. Rekomandohet që për çdo grua mbi moshën 40 vjeç të kryhet çdo vit kjo teknikë, sepse siç e përmenda pak më parë, është një gjendje që patologjit i kapi që në fazën më fillestare të mundshme dhe trajtimi është shumë herë më i thjeshtë. Si teknikë është bazuar në rrezet X dhe në veçorinë që kanë inde të ndryshme për të adopsuar rrezen X. Indet që janë patologjike, nëse në gjë është duke u zhvilluar një patologji, është në gjendje që rrezen X adopsoj më tepër sesa pjesa normale e gjirit dhe kuptohet edhe që në imazherit ajo është me një ngjyrë ndryshme krahasuar me pjesën normale të gjirit. Në monitorin përkatës kemi pamje dhe një mamografie, është një mamografi rutine, siç e thashë, përbohet nga dy projeksione, projeksionin kraniokaudal dhe ato lateral,
kuptohet në disa raste ku shikohet një patologji mund të përdoren edhe projeksione shtesë duke e zmadhuar një pjesë të caktuar të gjirit. Gjiri në vetvete është i përbërë nga dy komponentë. Predominon indi diamor, i cili duket në një ngjyrë më të zezë dhe janë dhe pjesa e indit mamarian që përmban kanalet e qumshit që duket në një ngjyrë më të bardhë. Patologjitë kryesisht rrit intensitetin e gjirit dhe duket një ngjyrë akoma më të bardhë sesa pjesa normale e gjirit. Në disa raste kemi nevojë për ekzaminime shtese që përmenda pak më parë, siç janë ultratimu dhe rezonanca magnetike, por mamografia mbetet gjithmonë esenciale, është ekzaminimi i parë që kryhet për të analizuar gjirin dhe për detektuar proceset patologjike të tij. Duke qenë se jemi në muajin tetor, i cili është një muaj ndërkombëtar për ndërgjegjësimin e popullatës ndaj tumoreve të gjirit, i bëj thirrje të gjithë popullatës që të kryejnë ekzaminime të rutinë që janë për qëllim monitorimi me mamografi, sepse është në gjendje, siç e përmenda më parë, që mamografia ta kapi sëmundje në fazën e saj më fillestare të mundshme dhe kuptohet që mënyra e trajtimit është shumë herë më e thjeshtë. Prandaj, veçanërisht gjatë këtij muaji, ne kemi hapur një fushatë speciale në Spitalin Amerikan për të kryer mamografitë për femrat që janë asimptomatike, që për të vlerësuar gjendjen e tyre dhe nëse është e mundur për ta kuptuar patologjinë në fazën më fillestare të mundshme.